Shoqata financiare e kredive të shpeta jute kredit para 4 viteve është mbyllur në Kosovë për shkak të dyshimeve se pas tyre qëndron kapital rus dhe shërben për pastrim parash për biznesmen dhe persona të fuqishëm nga Rusia dhe Estonia. E njëta kompanie cila vepron edhe në Maqedoni, mohon se ka lidhje me Rusin. Gjendemi para një filiale të shoqatas financiare jute kredit. E njëta u mbyll në shtetin Fqin Republikën e Kosovës. Kjo shoqat vetëm gjatë vitit 2022 ka dhënë kredit të shpeta në vlerë të përgjithshme prej 21 milion eurove, ndërsa të ardhurat gjatë po të njëtit vit kanë shënuar vlerën prej 15.5 milion euro. Pyetë mudhëhecin e kësaj banke nëse kanë lidhje ruse për të njëtet këto pohime i quajtën dezinformata. Jo, nuk ka asnjë kapital rus që mbështet juten, këto pretendime janë shpifje, ndërsa motivet e fsheta bazohen në dezinformata. Pronarët e jute janë Tarmos Hilde dhe Allar Ninepu, që të dy janë shtetas të Estonisë që nga lindja. Estonia është antare e NATO-s dhe siç cekëm, nuk ka kapital rus në jute. Për kredite shpeta foli edhe lideri i Lëvizjes Demokratike Izet Mexhiti, i cili në një intervistë për Alsat tha se ka indikacione për involvim të kapitalit, por edhe involvim të drejtpërdrejtë të Milan Radojčić, ish nën kryetari i listës serbe në Kosovë. Bashkë me kazinot, domethënë ka edhe një fenomen tjetër, pra është fenomeni i kredive të shpeta që është legalizimi i fajdës në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe këtu domethënë ka indikacione domethënë që është involvuar kapital rus drejtpërdrejt dhe është i involvuar domethënë drejtpërdrejt Radojčići i portfolioni domethënë në Mitrovicën e Veriut, sepse këtë gjithë e dim se aty ka funksionuar banditizmi, ka funksionuar larja e parave, ka funksionuar gjithçka që ka të bëjë me ekonominë e zezë dhe një ndërlidhje është me kredite shpeta të cilët jo rastësisht nga Kosova, domethënë janë deportuar, janë mbyllur krejtësisht. Sipas Mexhitit, gjithçka që po mbyllet në Kosovë po hapet në Maqedoni dhe shtoi se duke i hapur rrugë investimeve ruse, vendi po rrezikon partneritetin strategjik me SBA-t, duke qenë se vendi është antar i NATO-s. Ndryshe vetëm gjatë vitit 2022, shoqata financiare jute kredit, qytetarëve u ka miratuar kredite shpejta në vlerë prej 21 milion eurove, ndërsa gjatë po të njëtit vit ka realizuar të ardhura prej 15.5 milion euro. Nga jute, gjithashtu mohojnë se drejtorët e tyre ndonjëherë janë takuar me Milan Radojčić. Shumë qytetarë u ankuan te avokati i popullit se në emër të tyre janë marrë kredite shpejta, e pikërisht për këtë nga Ministria e Financave njoftojnë se kanë gjobitur 5 shoqata financiare për shkak të dhënjes së kredive përmes telefonit apo me e-mail.